Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Shpirti ja di dhimbjen, rrëqeth nëna e 3-vjeçarit që dha shpirt në kopsht, edukatorja më gënjeu. Familjarët e 3-vjeçarit që ndroi jetë në kopshtin privat në Fier nuk kanë gjetur paqe. Ata janë mbledhur sot para prokurorisë për të kërkuar drejtësi. Në një rrëfim mes lotësh, nëna e djalit të mitur që ndroi jetë tregon para kamerave se ishte edukatorja e kopshtit që e mori në telefon për ngjarjen. Edukatorja më ka gënjur. Më ka marrë mua të para në telefon, më tha është mbytur në militar të bluzës, është në gjendje të mirë dhe është përmendur. Në momentin që shkova në spital, më tha është futur në sallë të operimit, pastaj doktori më tha fëmia ka ardhur pa shenja jetë këtu. Na than ka kamera sigurie, po kur shkuam nuk ishte, djali 15 kg nuk ka mundësi të mbytej nga varësja, kërkoj drejtësi për shpirtin e Noah's tim, ka thënë nëna mes lotësh, teksa kanë kërkuar takim me prokurorin për të hetuar të saktë ngjarjen sipas tyre, pavarësisht ngjarjes së rënd dhe pavarësisht ngjarjes së rënd, kopshti vijon të jetë i hapur. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.